lore të tjela, e, pra ka një, një lem shë, që më ta quajmë shumë, shumë të madhë, sepse është një zonë shumë e madhe, e cilë ka është prekun nga Termeti, është një zonë si hartë, më të tua është gati sa Anglia, dhe bëhet fjalë për mbi 13 milion e gjysë banorë që i përkasin asaj zone dhe janë të ndikuar direkt nga Termeti i djeshëm, dhe ku vazhdojnë lëkundjet ende edhe tani, lëkundje shumë të mëlla, mbi 320 lëkundje, shuvita e tyre janë 5 balsh, 6 balsh. Ne në fakt në fillim të programit të përmendëm se numri i viktimave ka ka përcy shifrën prej 5.000 viktimash. Cilat janë shifrat aktuale në këto momente që po flasim? Ka ndonjë shifër të parafërt? Po, shifrat që janë në media të shqiptare, janë të përse bashkure me gjithë cifrat e pjesë të Siris, të ti në Termeti është ti dhe Siri, por lune jam i fokusuar më shumë në gjarët të ti dhe numrat e përditësuar, atë për të fundi, janë 3549 persona dhe tani kanë të bujete, e janë tjetë në përpada, janë marotu, ndërsa mbi 30.000 të tjerë janë të flagosur, por do të kësuar të kjo që mbi 8.000 persona janë tjerë nga gjermalat të gjallë, por me gjermalat e rrët gjallë. Sotri Brahaj, si është gjendja emocionale nëse veç po të bja me kontaktu me njerës që ndoshta kanë hup edhe të afërmet edhe kanë kalu në momente të mere gjatë asaj kohë kur edhe kanë dollë. Si është gjendja emocionale të e pas parasysh që numri veç po rritët edhe vujtjet veç po shtohen, po besoj për krejt popullin e Turqisë, mirë po edhe në gjithë botën cilë po e bashkëndjejnë këtë rast? Po, në fakt që është një tragedi natërore, gjenit emocionale dhe më të më leta që kanë hum të apër, të kanë aktuar për të samë një pepër, edhe atë që s'kanë hum të apër, gjenit emocionale është shumë e fështirë, fështirë sepse qdo minut, qdo orë, pinte të rritje të vdekurve, të kështë dhe më të më ndikon shumë të vërë, po për të vërë, dhe të gjithë shëria ndërkomtare, opinionin ndërkomtare, shtetet nga bota kanë dhenë të pa mudrën, kanë dhenë atët që kanë mundësin, tashme kemi mbi 8.000 persona për kërkim shpëtim të ardhur nga shumë vendet e botës, biles edhe nuk mund t'i përmend të gjitha këtu, por edhe nga shtetet që deri me dje fliqim dhe për televizionë që a do luftojmë ne me ata, po jo e bëhet fjalë për Greqinë. Dhe këtu duhet të përmendim me pa tjetër dhe ndimin edhe nga Kosova dhe nga Shqipria dhe nga gjitha treva shqiptare, si nga ana shtetërore, ashtu dhe nga ana e opinionit publik shqiptar në rajon. Këtu në fakt edhe deshtë me undol të këpjesa ekipeve të kërkim shpëtimit. Zotri Sokol, dim se në fakt kanë arritur dhe trupat të FSK-s në Turqi, atje ku përmes disa video kemi po që janë pritë me duar të rëkitje nga vullnetarët. Si po shihet kjo pjesa e ndimës edhe? Po, në fakt për një vend të madhë, për një tragedi ashtë e male, nërmërmërlisht që trupat e Kosovës, po dhe të Shqipërisë, unë nuk i ndajtë, më thani, kam të dyja së bashko dhe janë vla e botër, janë shumë të rëndësishme, parma që se mund tjetë edhe simbolike dhe shumë kolekti mi e qënë simbolike, por është shumë rëndësishme dhe më thani, ne populli turkë në është gjindur gjithë morën pranë neshë edhe ne i gjindime me aqë mundësi sa kemi, janë pritur jashtë masë me emocione, janë pritur dhe populli i këti vendi lutet për ushtartë tuaj, ushtartë Shqipërisë, ata që kanë artë në ndimë dhe për të gjithë në fakt. Janë shumë të rëndësishme dhe janë shumë me vlerë këndim që jepin Kosova dhe Shqipëria, Turqisë në këtë ditë, ka shte vështira, e cila kjo tragedi është tragedia më e male e shekullit të funit për Turqinë. Sotri Brahaj, dje në një lidhje direkte, kemi pas disa kosovarë që kanë qenë, kanë qëllu për fat të keqë afër këtë dhe kanë dollë tërmetin atë qytet, si pas informacioneve, ka shqiptarë të tjerë që kanë pështë